Ke me kry qat amanetin e bacit Azem? Ke boba, ke? E ani, a mujte me bo naj sen? Zor me u morë vesh me këta të rijt. Pse bob, a të tha naj sen a? Më thanë që a ra puna e që kem nevoj na e thirrëm apet. Boll keq, vëlla. Ka erdha, u nola pak te deja Bislim. Për qefa? Paj pu, po tani e rroka llafin e djalit bacit Azem. Ani, qa tha doja? Deja Bislim më tha, masi ja di hallin e Azemit, nestra mundet me ardh djali i tij, me ja nis me punu në sharrë te na. Po thu që i paske gjetë punë? Po valla, që dënë trimi, nesër mundet me ja nis me punu. Valla Bob, boll mirë ja ke bo. Se ju ke gjetë bacit Azem. Pa i bre Bob, sen ma mirë se m'ju gjetë njerit, nuk ka. Ja kem borxh njëni tjetrit, ka pos vjet, që dhe unë kam pos nevoj për punë, e nuk ka sen ma mirë se m'ju gjetë dikujna.